Formenții comuniste e animal toxic. Ato nuk mund të shoqëroj nga një dekadë në tjetërën. Drejtimi politik partive dhe vendit. Nuk mund të shartohen ka gjatë demokracisë, sepse kështu e vrasin demokracinë e asgjësojnë shpresën e lindur në vitin 1990. Ndaj dhe gabimi i më i madh është mbajtja apo lejimi dualizmit në drejtimin e partisë demokratike. Dualizmit në perceptim apo real, kur ish kryetari e bëri funksion de facto, dublimin e kryetarit, e bëri rutin, hizimin e kryetarit me protagonizmin e ti, faktet janë me qindra mira, kushdo i ka parë. Kjo histori nuk ndaloi 8 vite me radhë. Është përgjegjësia ime, që nuk ka mundur ta zgjidh në kohën e duar këtë nyje gordiane. Berisha nga ana tjetër ka qenë njoftuar, se protagonizmi i tij është një bardh për rritjen dhe fitoren e Partisë Demokratike. Megjithatë, unë ju kërkoj sot ndjes demokratëve, me bindjen se ata ka një ide të qartë për hezitimin tim, që ka qenë edhe hezitimi i shumë për tyre. Njohja e gabimeve është premisa korrigjimit tyre. Në këtë kuvend të lirë, unë mbaj dhe do të mbaj shënim me respekt edhe gabimet tjera nga diskutimet tuaja. Dua ta nënvizoj se kapërcimi dualizmit përbën zgjidhjen e një prej nyjeve të krizës për cilën përflasim. Sot partia ka një kryetar dhe ajo duhet ketë gjithnjë një kryetar.